Ky grup prej 80 studentësh të Universitetit të Prishtinës ka marrë pjesë në seancën e rregullt të Kuvendit të Shqipërisë, ku nga afër janë njohur me funksionimin e institucionit më të lartë legjislativ. Qëllimi ka qenë vizitë studentore për ta vizituar Parlamentin e Republikës së Shqipërisë për ta parë se si funksionon ky parlament, si është mundësia që të ndjehemi më të bashkuar dhe këtë mënyrë kemi gjetur që të bashkohemi. Studentët nga Prishtina janë pritur edhe nga konsulli i përgjithshëm i Kosovës në Tiranë, Halim Krasniqi. Ju urojmë sukses të gjithëve. Kemi shumë shpresë, ju mund të jeni nesër diplomatë tashëm, njëri prej jush. Na zëvendësoni edhe ne këto. Gjithashtu studentët e Universitetit Hasan Prishtina kanë pasur takime edhe me kolegët e tyre të Universitetit të Tiranës. Takimet nuk janë të mjaftueshme, duhen bërë më shumë takime në kuadër të rritjes bashkëpunimit midis studentëve shqiptar në Shqipëri dhe studentëve shqiptar në Kosovë. Por janë hapat mira, do më thënë që do sillen përmirësimin e mëtejshëm të jetës studentore në të dyja vendet. Ka jo një tarë në të shëndosh, për arsye se ka një ikje masovike qytetarëve të Republikës Kosovën, Kosovë, flasë për shtetin tim, nuk është shumë mirë. Kjo praktike vizitave dhe takimeve si pas studentve do të intensifikohet edhe më shumë në të ardhmen.